Shëndetje zonë edhe zotëri, ju flasë drejt për drejt nga studio Info Magazines të Klan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku dhe me ju gjatë minutave në vazhdim. Shkojmë me zhvillimet kryesore që shënuan ditën. Kosova ka marrë një njohje të rëndësishme. Bangladeshi është shteti 114 njeh pavarësinë e shtetit të ri evropian. Lajmi është raportuar nga gazeta Dhaka Tribune, por është konfirmuar nga Ministria e Jashtme e Kosovës. Këshilli i Sigurimit i Kombeve të Bashkuara ka diskutuar për pak qaste për gjendjen në Kosovë. Në këtë takim, ambasadori i Kosovës Lora Çaushi është përballur me presidentin e Serbisë Tomislav Nikolić. Prokuroria Speciale e Republikës Kosovës ka ngritur akt akuzë në gjykatën themelore kundër imamit njohur fshet Krasniqi. Imami Krasniqi ngarkohet për veprat penale, shtytje për kryerjen e veprave terroriste dhe shmangje tatimit. Në intervistën sot në Info Magazin do jem bashkë me nënkryetarin e lëvizjes vetëvendosje nikosisht deputetin e këtij subjekti politik për diskutuar mbi aktualitetin e vendit, pra me zotin Driton Çaushi, nënkryetari i lëvizjes vetëvendosje dhe i zgjedhur i popullit nga ky subjekt politik. Por edicionin e sotëm e nisim me lajmin që ka të bëjë me politikën e jashtme. Është Kosova që ka marrë sot edhe një njohje të madhe duke u pranuar kështu nga Bangladeshi. Lajmi së pari është raportuar nga gazeta Dhaka Tribune pak qaste pasi kabineti qeveritar e mori këtë vendim. Ky vendim u mirëprit nga presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, i cili vendin e fuqishëm azjatik e falenderoi nëpërmjet një postimi në llogarinë e tij në Twitter, ndërkaq kryeministri Isa Mustafa ka thënë se njohja nga Bangladeshi është dëshmi e forcimit të vazhdueshëm të shtetësisë dhe subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës. Njohje nga Bangladeshi si lajm të mrekullueshëm me cilësoj edhe kryeparlamentari Kadri Veseli dhe ministri i punëve të jashtme Enver Hoxha, dhe kjo njëkohësisht është njohja e 114 për Kosovën. Për Kosovën po flitet edhe në Këshillin e Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, ku po shqyrtohet raporti i sekretarit të përgjithshëm Antonio Gutierrez. Aty Kosova po përfaqësohet nga ambasadorja në SBA Lora Çaushi, për dallim nga Serbia, e cila po prezantohet nga hiç më pak se presidenti i vendit Tomislav Nikolić. Ambasadorja Çaushi me të nisur fjalimin e saj ka shprehur ngushëllim për vdekjen e ambasadorit rus Vitali Çurkin. Më pastaj ajo i ka numëruar presidentit serb krimet e luftës të kryera në Kosovë, në veçanti ato në qytetin e Gjakovës, ku në vitin 1998-99 janë vrarë 1665 civil, 373 prej tyre, cilëve janë vrarë edhe për më pak se një orë, kurse ajo ka treguar se kemi edhe 3000 gradë dënuara, qindra të zhdukur shtëpi, shkolla dhe vende fetare të shkatruara. Çaushi ka përmendur edhe punën e kryetarës së komunës së Gjakovës, Mimoza Kusari, për t'i akomoduar pakizat, ndërkohë që ka përmendur edhe incidentet e fundit në veri me murin dhe trenin e Serbisë. Nga ana tjetër, presidenti serb Nikolić ka thënë se Serbia vazhdon të mbështesë takimet dhe porositë që i dërgon Prishtinës. Ai këtu ka thënë se themelimi i bashkisë së komunave serbe meriton vëmendje më të madhe nga sekretari i OKB-s, derisa ka shtuar se sulmet e ndryshme ndaj kishës janë të papranueshme për fshirjen e saj të kishës së Prishtinës sipas tij. Sipas Nikolić, Prishtina asnjëherë nuk është dëshmuar se dëshiron të ketë një gjyqësi për gjithë ata që kanë kryer krime lufte dhe se ka një mosgatishmëri që Prishtina të merret me raste si kjo. Ndërkaq ka qenë shefi i UNMIK-ut Zahir Tanin, që ka thënë se akuzat e Prishtinës dhe Beogradit ndaj njëra tjetrës për retorikë nxitse rezultojnë në një reduktim të besimit mes dyja palëve. Në këto momente fjalime po zhvillojnë edhe ambasadorët e shteteve antare të Quintit dhe jo vetëm në Këshillin e Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Nga temat e raportit të Gutierrez është edhe ndalimi i Ramush Haradinajt në Francë. Aty thuhet se arrestimi i liderit aktual të AK-s dhe ish kryeministrit të Kosovës nxiti reagime të shumta si nga liderët politikë dhe institucional të Kosovës, po ashtu të opinionit të gjerë kosovar. Por Haradinaj ka reaguar mbrëm ndaj deklaratave të ministrit të jashtëm serb Ivica Dačić, duke quajtur atë si më të ligë se jati shpirtëror i tij, Slobodan Miloševići. Ai ka porositur Serbin se kur më pak nuk do të mund të ketë fuqi që t'i fuasë duart në Kosovë, pasi ato do t'i priten atij. Kthehemi në Prishtinë dhe flasim për zhvillimet në kuvendin e Kosovës. Ka dështuar të miratohet rezoluta për verjen e vendit, por ashtu edhe për aktivistët e lëvizjes vetëvendosje, kjo në sajt mungesës së quorumit atje. Besnik Tahiri na sjell detajet se çfarë ngjau sot në parlament.
Deputetët edhe këtë të hënë u treguan të vonshëm. Andaj thirrja përmes zilës së kuvendit ishte pashmangshme. Në fakt, oponimi parlamentare të këtij 27 shkurti janë vazhdimin e seancës e cila nuk u arrit të kryhet. Si pasojë e kësaj kanë mbetur pa votuar edhe 2 projekt rezoluta, njëra për arrestimin e aktivistëve të vetëvendosjes e tjetra mbi situatën në Mitrovic. Edhe kësaj radhe, ndonse deputetët e regjistruan pjesëmarrjen me shumicë, doli se nuk ka quorum e 2 dokumentet e propozuara nga partitë opozitare mbetën vetëm në letër. Por mungesës së quorumit nuk po i besojnë në partinë më të madhe opozitare. Është strategji normale e opozitës për me shfrytëzu mekanizmat për mos me japu quorumin për shembull opozitës. Vetëse kur pozita nuk voton, kjo është sikur në vitin 2014 që ndodh me PDK-n. Atëherë shkohet në zgjedhje kur pozita nuk voton. Kështu ne diun që ndodh zakonisht. Derisa të rezolutat pushtetë e opozitës pajtohen, të 2 palët me shumicë votash të fshehta zgjodhen Qerim Fazlin si antar i ri i Këshillit Gjyqësor nga radha e komuniteteve tjera. E gjatë seancës erdhi lajmi se Bangladeshi e njohu shtetin e Kosovës. Kurse në mungesë të deputetëve të listës serbe u hoq nga rendi i ditës mes tjerash për votim ligji për lirinë fetare në Kosovë, ndërsa me 10 pyetje parlamentare të deputetëve mbetën pa përgjigje. Kjo pasi që shumica antarëve të kabinetit qeveritar mungojnë në këtë vazhdim të seancës plenare, ndër të rrallët që nuk u largua gjatë kësaj pjese ishte shefi diplomacisë Enver Hoxhaj. Ministri i Financave Abdullah Hoti dhe zëvendësi i tij Agim Krasniqi kanë pritur sot përfaqësues të Brukselit, të cilët po përkrajnë realizimin e projektit mbështetje e institucioneve të Kosovës në luftë kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Gjatë takimit, 2 palët u pajtuan se bashkëpunimi i deri tani ka qenë shumë i mirë dhe ndihma që ka dhënë BE-ja në mbështetjen e institucioneve të Kosovës në luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit ka qenë domosdoshme dhe ka ndikuar pozitivisht në forcimin e kapaciteteve të institucioneve në drejtim të luftimit të këtyre dukurive. Më tuti flasim për drejtësi, Prokuroria Speciale e Kosovës ka ngritur akt akuzë në gjykatën themelore në Prishtinë kundër imamit të njohur Shefqet Krasniqi, ish imami i xhamisë së madhe Mehmet Fatih në Prishtinë, akuzohet për veprën penale, shtytje për kryerjen e veprave terroriste, nxitje të urrëties, përçarjes ose mosdurimit kombëtar, racor, fetar apo etnik, si edhe për shmangje nga tatimi. Sipas akt akuzës, i pandehuri që në njoftim përmendet me inicialet SHK, veprat e para penale ka kryer në vazhdimsi gjatë intervalit kohor 2013 dhe 2014, ndërsa veprën penale shmangje nga tatimi ka kryer në vazhdimsi gjatë intervalit kohor 2011 dhe 2016. E ka shmangur obligimet tatimore në vlerë të përgjithshme prej më shumë se 20.000 eurosh, thuhet më tutje në komunikatën e Prokurorisë Speciale të Kosovës. Në ndërkohë, para kuvendit të Kosovës sot kanë protestuar në punësit e Post Telekomit të Kosovës të udhëhequr nga sindikata. Nëpërmjet kësaj proteste, ata po kërkojnë shkarkimin e kryetarit të bordit të autoritetit të konkurrencës Valon Perstreshi, por edhe antarëve të këtij bordi. Madje protestës i është bashkangjitur edhe deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës, Shaip Muja. Lanë zyrat e tyre e jamësyn shesheve të kryeqytetit. Ndalesa e punonjësve të postës së Kosovës ishte tek kuvendi. Me protest e peticion, ata po kërkojnë shkarkimin e kryetarit të bordit të autoritetit të konkurrencës Valon Perstreshi, por edhe antarëve të tij. Kjo vjen pas konstatimit të AKK se zyrat postare në Ministrinë e Punëve të Brendshme e disa komuna janë hapur ilegalisht dhe duhet të mbyllen. E një gjë të tillë nuk po e pranojnë asesi punëtorët e postës. Me këtë vendim skandaloz, në interes të trikat e ndërmarrjeve e kompanive private dhe në dëm të 1.000 punëtorëve dhe 1.000 familjeve tona që ne i mbajmë për të siguruar bukën e gojës. E përfaqësuesi i protestuesve Naser Gashi tha se edhe ligji i prokurimit e lejon një gjë të tillë. Unë pja tregoj edhe nenin dhe ai mundet me këshyr ligjin e prokurimit të objekt në non kusht që të gjitha institucionet shtetënore, të cilat kryjnë shërbimet për njëra tjetrën kanë drejt që pa kontratë, domthonjë pa tender, të lidhen kontratë. Për të përkrahur protestuesit doli edhe deputeti Shaip Muja. Madje ai kërkoi që të hetohet autoriteti i konkurrencës. Ne do të kërkojmë që së shpejti të anulohet ai vendim
por ky është edhe një turp qeveritar I cili bëhet në mënyrë të pakujdesshme karshi interesit publik. Protestuesit qëndruan edhe para autoritetit të konkurrencës për disa minuta, duke brohoritur e kërkuar dorëheqjen e Valon Prestreshit. Ata dha një javë që të ndodhin shkarkimet e të anulohet vendimi, në të kundërtën siç thanë do të marrin masa radikale. Autoriteti I konkurrencës ka marrë vendim që të mbyllën 43 pika postare në institucionet shtetërore, pasi ka vlerësuar se janë hapur jashtëligjshëm pa tender, duke mos lejuar konkurrencë. Kryeministri I Kosovës, Isa Mustafa, mori pjesë në ceremoninë mbylljes së fazës së dytë të projektit Gratë në punë online. Aty u certifikuan vajzat nga komuna e Prishtinës, Fushë Kosovës dhe Obiliqit, të cilët me sukses I kanë përfunduar trajnimet në kodin dizajn grafik dhe marketing në rrjetet sociale. Shefi I qeverisë, tha se një shoqëri që rregullon barazi gjinore në punësim garanton zhvillim ekonomik dhe se ai është I bindur se përmes këtij programi është arritur të punësohet një numër I madh I grave, I bazuar në dije dhe konkurrencë. Ndërsa sipas ambasadorit amerikan Greg Delloway, dita e sotme nuk paraqet fundin e asgjë, por paraqet vetëm fillimin. E ka shtuar se ky program hap rrugë të reja për studim dhe zhvillim në Kosovë dhe kjo gjë sjell ndryshim të një mend të zhvillimit të një shoqërie. Në kësaj jave është shënuar rasti I parë I thumbimit nga rriçrat në territorin e komunës së Malishevës për këtë vit. Megjithatë, sipas drejtorit të drejtorisë për shëndetësi Hajdin Berisha, nuk ka vend për shqetësim pasi është thjesht një thumbim. E njoftoi se si drejtori janë përgatitur dhe kanë marrë masat e nevojshme brenda kompetencave për fushat si masa mbrojtëse ndaj etheve hemoragjike, krime Kongo. Në 3 vitet e fundit në territorin e komunës së Malishevës nuk janë regjistruar raste të vdekjeve nga rriçrat, ndërsa në vitin 2016 nuk është regjistruar asnjë rast I infektimit me krime Kongo. Shkojmë lajmet nga arena ndërkombëtare, ndalemi tek zhvillimet përsa I takojnë zgjedhjet presidenciale në Francë. Në fakt nisi si shaka, por po del të jetë një lajm I rëndësishëm në mediat franceze. Dikush po tenton të kandidojë Barack Obama, ish presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për president të Francës. Kush janë këta? Marrim vesh nëpërmjet kësaj kronikës. Gjithçka filloi si një shaka mes 4 miq. Por 4 francezë që duan të mbesin anonim ka nisur një peticion që Barack Obama të jetë kandidat për president të Francës. Ata po I konsiderojnë të padenjë kandidatët e tjerë për president të Francës. Donse gjitha filloi si një shaka, ata kanë vendosur që të shkojnë përpara me fushatën Obama 2017 për të shprehur frustrimin ndaj kandidatëve për president të këtij shteti. Ne e kuptuam se nuk donim të votonim për asnjërin kandidat. Derisa jemi të lodhur me vjet të tëra duke votuar kundër një kandidati të caktuar, në vend se të votojmë një kandidat që me të vërtet besojmë. Ndërkohë pak fjalë për këtë kampanjë, tha edhe njëra nga organizatorët. On aime à dire que c'est une blague, mais c'est vrai que ça prend ses racines dans... Ne jemi të shqetësuar se kandidatët aktual do të na dërgojnë në zgjedhje të cilat janë shumë radikale, e si pasojë do të kemi kandidatë të papritur si në Shtetet e Bashkuara, që ishte Donald Trump. Ne nuk duam që të lejojmë një gjë të tillë të na ndodhë edhe neve. Ky grup ka porositur 500 postera të Barack Obamës, të cilët u vendosën gjithandej nëpër Paris. Ndërkohë kanë mbledhur 40.000 nënshkrime me shpresë do të arrijnë t'i bëjnë 1 milion deri me 15 mars në mënyrë që ta bindin ish presidentin amerikan që t'i bashkohet garës. Organizatorët thonë se vazhdimisht pranojnë emaila nga shtetas amerikan që u thonë se nëse ja dalin në këtë kampanjë do të transferohen për të jetuar në Francë. Votimet për zgjedhje presidenciale në Francë do të zhvillohen në muajt prill dhe maj. Nga Franca shkojmë në Hollywood të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, atje ku u ndanë çmimet vjetore Oscar, po të cilat kaluan me jo pak probleme. Marrim vesh nëpërmjet kësaj kronike në detaje. Erdhën si favoritët kryesor në ceremoninë e Akademisë së Filmit Oscar. Madje emri I filmit La La Land u tha edhe kur u nda çmimi për filmin më të mirë të ngjarjes më të madhe kinematografike. La La Land. La La Land. E për këtë, atyri u nda edhe statuja ardh dhe nisën fjalimin. Por gjithçka u ndërpre.
kur u kuptua se shpallja e këtij çmimi ishte një gabim zarfesh. Kjo nuk është një shako. Moonlight është fituesi. Ky çmim doli se i takon filmit Moonlight, që trajton temën e të qenit njeri me ngjyrë e homoseksual në Amerikë. E kjo situatë po u dukej e pabesueshme të gjithë pranishmeve, derisa për këtë u tregua zarfi i vërtet. Aktori Warren Beatty, që i ndau çmimin bashkë me Faye Dunaway, u hutua kur e lexoi emrin e Emma Stone nga La La Land. Megjithatë, doli se kjo e fundit fitoi çmimin për aktorën më të mirë në rol kryesor. Kjo krahas edhe 5 çmimeve të tjera që mori ky film. Donse filmi ku luante Stone u shpall gabimisht fitues, ajo sërish i ka uruar fitoren filmit Moonlight. Më pëlqen shumë Moonlight, jam shumë e gëzuar për këtë film. Natyrisht që do të ishte e mrekullueshme që të dëgjoja që ka fituar La La Land dhe do të më pëlqente shumë që të fitonte, por jam e gëzuar shumë për Moonlight. Mendoj që ky është një ndër filmat më të mirë të gjitha kohërave. Ndërkaq Damien Chazelle, regjisori La La Land, është bërë filmbërësi më i ri që ka fituar në çmimin Oscar në moshën 32 vjeçare. E në këtë ngjarje të madhe si aktori më i mirë u zgjodh Casey Affleck me filmin Manchester by the Sea. Casey Affleck, Manchester by the Sea. Ndërkaq filmi më i mirë i huaj ishte ai iranian, The Salesman. The Salesman, Asghar Farhadi. Qëndroni më tutje me infomagazinën, pas spote publicitare dojmë bashkë me nënkryetarin e lëvizjes vetëvendosin nikosisht deputetin e këtij subjekti politik, zotin Driton Çaushi, për të komentuar mbi aktualitetin politik në vend. Qëndroni më tutje me infomagazinë. Mi kthejmë drejt për drejt në studio në infomagazinës. Sot do kemi një intervistë në këtë studio, bashkë jam me deputetin e subjektit politik lëvizja vetëvendosin zotin Driton Çaushi për të komentuar mbi aktualitetin politik, natyrisht për të marrë qëndrimet e lëvizjes vetëvendosin zotin Çaushi, mirë se erdhët në studio. Faleminderit për ftesën, mirë se gjetëm. Sot ditën kosovarët dhe nisëm me një lajm të mirë, lajmi i mirë thotë se Bangladeshi ka njohur shtetin e Kosovës, është shteti 114 që njeh Kosovën si shtet pavarur. Lajmi i mirë edhe për ju. Çdo njohje është një lajm i mirë. Pa marrë parasysh që ajo që kishim marrë si premtim në vitin 2008, që gjatë atij viti do të ndodhte një njohje, gati se ka ndodhur afërsisht pas gati 10 viteve. Pra nuk është se kemi parë një progres në lidhje me njohjet që vinë, megjithatë, çdo njohje duhet përshëndetur. Natyrisht duhet të qëndrojmë me këmbë mbi tokë dhe të pyesim se cilat janë kërkesat që qytetarët kanë nga klasa politike në Kosovë, po flas në një realitet ku varfëria për ditë është më e madhe, integrimet janë stopuar, dhe mirëqenia nuk është se ka pësuar ndonjë ndryshim, prandaj unë nuk besoj që... Ky është plani i brendshëm. Natyrisht. Ky është plani i brendshëm. Po planin e jashtëm, natyrisht njohje nga një vend si Bangladeshi, në pozicionin ku gjendet në Azi, është një fushizim i subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës, kur Kosova po vazhdon një betejë të madhe. Nuk është vetëm pushteti këtu është pushtet të opozitit gjithë shoqëria. Natyrisht, siç e thash edhe në fillim, kjo është e qartë, megjithatë plani i brendshëm nga i jashtëm nuk është se mund të ndahen, pra edhe njohjet edhe integrimet në organizatën ndërkombëtare do të varen shumë dhe kaluara ka dëshmuar këtë në mënyrën se si ne funksionojmë si shtet, duke marrë parasysh ato kërkesat të cilat bashkia ndërkombëtare i ka ndaj Kosovës, e të cilat nuk plotësohen, flas në subjektivitetin e shtetit bashkë me të gjithë parametrat që një shtet funksionon. Për cilat kërkesa keni fjalën zoti Çaushi për krimin e një shteti të fortë ligjor, luftuar korrupsionin, krimin e organizuar? Natyrisht, kjo pjesa është pjesa monotone e cila na përsërit në çdo raport të progresit të Bashkimit Evropian dhe këtu ku nuk shohim asnjë përparim. Dhe kjo natyrisht ndikon në subjektivitetin, mirë po edhe qëndrimi i politikës jashtme, i cili është absolutisht i dështuar në gjitha qeveritë deri me këtë të tanishmen.
Pra e thash, ky numër i njohjeve është premtuar, besoj që qytetarëve i kujtohet në vitin 2008 dhe po ndodh pas gati 10 viteve. Pra nuk është lajm i mirë, por nuk është lajm për ta shndruar në eufori. Mirë, planin e jashtëm pak momente më parë sapo ka përfunduar, në fakt nëse nuk gaboj, tani më është radha e ambasadorëve të Kuinti që të flasin, por ka qenë një përballje ndërmjet ambasadorës së Kosovës dhe Shtetit të Bashkuara të Amerikës zonjës Vlora Çitaku me presidentin e Serbisë Tomislav Nikolić në raportin 3 mujor të kreut të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Zonja Çitaku ka qenë e zëshme në përmendjen e gjithë krimeve që Serbia i ka bërë në Kosovë gjatë periudhës së luftës. Zoti Çaushi në fakt ka përmendur edhe rastet e fundit në veri të vendit, çështja e murit, çështja e trenit dhe gjitha provokimeve që Serbia i ka dhënë dhe ka qenë një ballafaqim i ashpër ndërmjet të dy palëve. Pra zonja Çitaku në raport me zotin Nikolić, nuk e di nëse keni patur mundësi ta ndiqni këtë përballje, besoj që në mënyrë sporadike e keni parë, por zonja Çitaku ka përfaqësuar Kosovën në jo pak ballafaqime në Këshillin e Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Si janë dukur performancat e saj? Është e vërtetë që këto ballafaqime ndodhin në tryezat të Kombeve të Bashkuara. Zona Çitaku i ka takuar të paktën një subjekti politik dhe një qeverie të kaluar, e cila ka pas një mundësi shumë më të madhe se sa debatet që përfundojnë dhe përmbajtjen e tyre mbyllen në këto zyre të Bashkimit Evropian, të Kombeve të Bashkuara. Natyrisht. Mirë, po mundësia e madhe që ka pas qeveria ku ka marrë pjesë edhe zona Çitaku e ku vazhdon të merr pjesë Partia Demokratike e Kosovës, ka pasur rastin ideal dhe të artë që në raport me Serbinë, jo vetëm t'i përmend këto krime të cilat i dim gjithë, jo vetëm t'i përmend të pagjeturit, por të kërkoj që në kuadër të negociatave në Bruksel, këto të jenë një pjesë e debatit. Ne e dim se përderi tani, për 6 vite me radhë, asnjëherë nuk është debatuar, po e marrë shembull për të pagjeturit në Bruksel. Pra, për mua personalisht dhe për lëvizjen e vendosje, është shumë më rëndësishme se sa imponojmë ne temat që kanë rëndësi për Republikën e Kosovës, për interesin e qytetarëve, për gjitha ato familje që presin për të pagjeturit, po qëndroj te i njëjti shembull, se sa një debat i cili përfundon pa asnjë efekt në Kombet e Bashkuara. Nuk është që debatet e tilla përfundojnë pa efekt, zoti Çaushi, në fakt. E gjithë bota, opinioni publik në Kosovë, opinioni publik në Serbi, e kupton në fakt se çfarë ka ndodhur. Gjithë ata të ri e kuptojnë se shembull, zonja Çitaku përmendi ajo çfarë ka ndodhur, shembull në qytetin e Gjakovës, ku thotë në vitin 1998-99 373 nga viktimat janë vrarë për më pak se një orë nga 1665 civil dhe këtë ja thanë symi Nikolićit. Unë nuk mohova asnjëherë rëndësinë e kësaj. Vetëm se unë besoj që nënave që i presin të pagjeturit në Gjakov, ju intereson t'i marrin përfundimisht, të marrin lajmin dhe të marrin të paktën trupat e tyre. E kjo nuk ndodh me fjalime. Jo, kjo varet në mënyrën se si i ndërton raportet Republika e Kosovës me shtetin serb. E kjo varet nëse Serbia në një formë ose një tjetër kurrëzohet për të normalizuar marrëdhëniet me gjetjen e të pagjeturve. Para 2 viteve, shteti serb në bashkëpunim me zyren për të pagjeturit në Kosovë patën organizuar hapjen e një varrezet të dyshuar si varrezë masive. Dhe paramendoni skandalin që ndodhi aty, të trajtimin që Serbia i bën kësaj çështje. Për 8 muaj u shtyen ngërmimet, filluan ngërmimet dhe u ndalën pas 5 orësh me arsyetimin se shteti serb nuk ka fonde më të tjeshme për të vazhduar ngërmimet. Pra është injoruar komplet si problem për shkak se nuk është insistuar asnjëherë nga përfaqësuesit tonë në këto bisedime të tepër. A ekziston potenciali në fakt për të kurrëzuar diçka? Nga vetë pala kosovare, për të kurrëzuar Serbinë për të bërë diçka. Mungon iniciativa dhe mungon vullneti. Mendoni se asnjëherë s'kan tentuar ta Asnjëherë. Ju e dini që Edita Tahiri është pyetur, i është kërkuar lista të pagjeturve dhe as atë informacion bazik nuk e ka pasur për të filluar këtë negociate në Bruksel. Para 2 viteve Isa Mustafa i ka premtuar nënave të pagjeturve se kjo do të jetë çështje prioritare.
për 2 vite e gjysmë më radhë, kjo çështje nuk është ngritur ende. Dhe janë mbi 1600 viktima dhe familjet e tyre që presin. Pra, unë nuk po e mohoj rëndësinë e ngritjes së çështjeve dhe fakteve në OKB. Megjithatë këto janë absolutisht fertile si përpjekje dhe përfundojnë me atë debat pa asnjë efekt dhe pa asnjë rezultat. Mirë, kur jemi tek raportin ndërmjet shqiptarëve e serbëve, në fakt i vendosën në veri të vendit, sot ka dështuar të miratohet një rezolut për verion e iniciuar nga subjektet politike opozitare në kuvendin e Kosovës, një rezolut tjetër ka qenë në plan, në fakt, të aprovohet për aktivistët e lëvizjes vetëvendosje. Çfarë ngjau sot në kuvendin e Kosovës, dhe Çaushi? Në fakt asgjë, ajo që është tragjike është se kemi një shumicë të deputetëve të koalicionit qeverisës, të cilët sa herë ka rezoluta të cilat janë në interesin e publikut dhe të qytetarëve për të kaluar, për të votuar, nuk votojnë. Është e 4 herë që një rezolut për arrestimet e aktivistëve të lëvizjes vetëvendosje nuk votohet, edhe pse salla është plot me deputet të Partisë Demokratike të Kosovës dhe të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Pra ata kanë për detyrë si deputet të marrin një qëndrim për çështje të caktuara, i kanë numrat. Qëndrimi është në mos votim, zoti Çaushi. Abstenimi mund të jetë një qëndrim i tillë. Po edhe demokratike është edhe mos. Po si është e mundur për 4 herë me radhë të jenë aty edhe të kenë atë guxim për të neglizhuar një rezolut tepër të rëndësishme për padrejtësinë e cila ka filluar kohë më parë me nënshkrimin e këtyre 2 marrëveshjeve, e cila përfundoi me një aktivist të vdekur në duart e shtetit dhe me aktivistë tjerë, me 4 aktivistë tjerë të cilëve po ju vazhdohet pa mbarim ky arresti e shtëpiak, pa pasur asnjë fakt për fajsinë e tyre. Nëse nuk gaboj që t'jemi saktë një ditë më parë ose 2, ka qenë dita kur indjeri Astrid Dehari do duhej të mbushte 27 vjetë. Zoti Çaushi, në fakt, indjeri për cilin vetëvendosja ka kërkuar drejtësi, por edhe familjarët, edhe një pjesë e rëndësishme e shoqërisë civile duke bërë një trysni në institucionet të Kosovës. Sikur ky zë i trysnisë, qoftë nga njëra ose nga tjetra palë, ka nisur të shuhet paka shumë zoti Çaushi, sikur edhe ai hovi i madh i trysnisë ndaj institucioneve ka nisur të venitet, nëse nuk gaboj. Unë nuk besoj që ka ndryshuar shumë në sjelljen e këtij pushteti ndaj lëvizjes vetëvendosje. Ne vazhdojmë të kërkojmë me gjitha mjetet e mundshme drejtësi për Astridin, i cili do duhej të mbushte 27 vite dje, pikërisht. Megjithatë, ju besoj e dini që Freedom House e konsideron Kosovën si një regjim gjysmë autoritar. Janë regjime gjysmë autoritare që mbajnë pa fakte aktivistë politik, të cilët hynë pa pas asnjë bazë, pa asnjë faj dhe kthehen në arkivole. Dhe kjo është tipike për këto lloj regjimesh. Ju e dini se si ka rrjedh ky rast, si ka dështuar komplet sistemi i drejtësisë dhe i sigurisë në rastin e Astridit dhe aktivistëve të tjerë. Po e di edhe qëndrimet e palës tjetër që ju kanë akuzuar ju se ju po e politizoni këtë çështje. Po, kjo është bërë akuza më e zakonshme për çdo çështje që është absolutisht politike. Si mund akuzohemi ne për politizim, kur është fjala për një shok, një aktivist politik, i cili në kundërshtim të 2 marrëveshjeve, në kundërshtim të skeqës Kosovë, ja dedikoi gjithë aktivitetin e tij një kauze tepër fisnike dhe si aktivist politik vdiq në duart e shtetit. Ka qenë aktivist politik, mbi gjitha ka qenë një qytetar i Kosovës dhe akuzat që është bërë nga për lëvizjen vetëvendosje është se fakt për një aksident po tentohet ndërtohet një kauzë që nuk është në të vërtetë, në fakt, është e paqen kjo kauzë. Është shumë e rëndësishme të mos shmangim fakt. Dhe faktet janë që ky për Astriti për 68 ditë është mbajtur pa u intervistuar asnjëherë. Pra një gjoja se i dyshuar për terrorist nuk intervistohet asnjëherë dhe kthehet i vdekur. Unë
nuk e di se si do të ndodhte, por jam absolutisht i sigurt që një vend të Bashkimit Evropian, të cilën e kanë në gojë vazhdimisht pushtetarët tonë, një qeveri në pushtet do t'jepte me njëherë dorëheqje, kurse ne s'kemi parë dorëheqje, edhe pse ka pas insistim, peticion nga shoqëria civile, as të ministrit të brendshëm, as të ministrës së drejtësisë. Një toni se institucionet këtë rast janë shfaqur jo serioz, zoti Çaushi, në përputhje me rastin dhe me humbjen që është bërë ndaj një qytetari fillimisht e më pastaj një aktivisti politik, apo jo? Jo serioze, do të ishte, falë lutem, do të ishte më pakta, do të ishte naive ta konsiderojmë si jo serioze. Është një pushtet i cili me çdo mjet, qoftë edhe me viktima në mesin e aktivistëve politik, e me të arrestuar që mbajnë në vazhdimsi pa asnjë fakt në arreste shtëpiake, synon të mbaj veten në pushtet. Dhe motivi kryesor këtu nuk është vetëm mbajtja e privilegjeve, por është siguria që këta kanë se në një pushtet tjetër këta do t'japin edhe do t'japin përgjegjësi për krimin, për vdekjen dhe për gjithë përndjekjen që i kanë shkaktuar aktivistëve të lëvizjes vetëvendosi. Pse mos t'i besojmë institucione në fakt, mjekësisë ligjore dhe komunikimit zyrtar shtetëror, zoti Çaushi, përsa i takon këtij rasti, ish prokurorin në fjalë, zoti Syl Hoxha, pati cilësuar një vetvrasje. Po, këtu janë detajet më rëndësi, përderisa po flasim për këtë çështje. Zoti Syl Hoxha ka pas manipuluar me raportin e autopsisë. Ka pas ndryshuar raportin duke paragjykuar vetvrasjet si shkas, përderisa në autopsi nuk është thënë asnjëherë një gjë e tillë. Në autopsi nuk shkruan a është vetvrasje, aty jepet shkaqet. Mirë, po ai i është thirrur autopsisë. Ju e dini që nuk kemi thirrur po mbi raport. Jo, raport nuk ka. Ka vetëm raport autopsisë. Po pra, në raportin e autopsisë është thirrur, por në raport të autopsisë nuk shkruan. E citoj, ai thotë, po nuk mjafton. Pse e paragjykon atëherë ai atë rast? Në kohën kur është mbajt kjo konferencë e Syl Hoxhaj, ai ka thënë sipas hetimeve, shkaku i vdekjes është vetvrasja. Hetimet, pushtrim nuk kanë përfunduar ende. Për hetimet ka thënë që hetimet do vazhdojnë, po informatat janë fillestare të tilla. Nuk mund të konstatoni një gjë e tillë. E tjetra, raporti autopsisë ka qenë skandaloz në aspektin mjekësor. A se keni paragjykuar edhe ju si lëvizje politike në fakt rastin? Jo, ne absolutisht, ne kemi thënë që përtej dyshimit bazuar nuk ekzistojnë faktet për ta quajtur vetvrasje rastin e Astridit. Për shkak se ne kemi pasur dy mjek të cilët janë të njohur ndërkombëtarisht për profesionalizmin e tyre dhe për nivelin e tyre shkencor, të cilët kanë nxjerrë një raport të autopsisë tjetër. Vetëm mos u hedhni poshtë profesionalizmin edhe mjekëve që i kemi ne, dhe Çaushi. Unë lus çdo mjek, çdo ekspert që ka lexuar atë raport të autopsisë, ai është skandali i mjekësisë ligjore, ai është raporti më i dobët për cilin do person që kupton sadopak nga shkencat mjekësore. Ajo që ka shkruar aty është më së shumti fantashkencë. Më thonë, aty nuk ka shkencë fare, aty nuk ka kurrë konstatime profesionale. Aty paragjykohet vdekja në një formë e cila është absolutisht e pamundshme të verifikohet sipas gjetjeve të autopsisë. Po pse njerëzit duhet t'i besojnë dy mjekëve tjerë, të angazhuar? Po jap një shembull. Një nga këta është një profesionist që punon në Britani të Madhe dhe i cili ka kryer mbi 6.000 autopsi dhe i cili ka konstatuar përveç tjera, përveç dëmtimeve në trup që kanë qenë shenja të vetëmbrojtjes, ka konstatuar dhe kjo ka dalë me njëherë pasi është kryer autopsia, prandaj ka qenë edhe dyshimi jonë, se nuk ka parë në karrierën e tij që dikush të vetë ngulfatet me një mjet të fortë, në formë të tillë. Do thotë mjeku nga Britania e Madhe nga profesionist Arsim Gërxhaliu jo këto. Arsim Gërxhaliu nuk ka marrë pjesë si pikë e parë në këtë. Nuk ka marrë pjesë. Në këtë autopsi, kanë qenë 3 mjek tjerë, po unë po them prapë. Ne ta gjykojnë të gjithë profesionistë, edhe pse kemi pasur disa mjek, të cilët e kanë quajtur skandaloz raportin e autopsisë.
cilët në fakt janë akuzuar se janë të anshëm në fakt, që kanë preferenca politike. S'ka pas asnjë lidhje me lëvizjen vetëvendosi. Ju tha se më e pakta është quhen institucionet në trajtimin e rastit të ndjerit Astrid Deharit si jo serioz, për arsye se ju kërkoni që ata të japin përgjegjësi penale dhe morale në secilin formë. Unë mendoj që janë institucione të kriminalizuara. Dhe këtë kapje të institucioneve ne e hasim në secilin institucion, duke përfshirë edhe policinë, duke përfshirë edhe sistemin e drejtësisë. Nuk është asgjë e re. Nuk është asgjë e re, por është serioze në fakt ajo çfarë ndodhi në konventën e Aleancës Kosova e Re, nga përfaqësuesi televizit vetëvendosi. Nga vetë Kreu, zoti Imeri, dhe zonja Donika Kadaj, Bujupi, në fakt kur injoruan dhe shpërfillën në plotni himnin e Republikës Kosovës, dhe Çaushi. A përbën lajm ky se nuk e kam qartë. Ky ishte lajmi kryesor nga konventa Ankarës. Pyetja duhet bërë pse u shndrua në lajmin kryesor, sepse me sa e di unë dhe besoj që... Se për periudhën nuk është lajm. Jo, as pak. Të shpërfillën... Jo, fakti, qëndrimi ynë ndaj simboleve të cilat i pranojmë se janë të tilla të Republikës Kosovës, është i vjetër gati 10 vite. Po qëndrimi i lëvizjes vetëvendosi nuk është që nuk ka evoluar, zoti Çaushi. Në këtë aspekt... Për arsye se ju nuk e keni pranuar fillimisht as institucionet, nuk e keni pranuar as parlamentin, më pas ta keni hyrë në parlament. Dhe kjo çfarë ndodhi, në fakt 3 ditë më herë në konventën e Ankarës, për shumë kënd ishte e papritur dhe u quajt një papjekuri. Unë e di një gjë që njerëzit që e shumë prej tyre në opinion bërës në Republikën e Kosovës, që ngritën këtë gjë dhe këtë e thash në një reagim timin, është për çudi se si reaguan në këtë rast të njëjtë njerëz të cilët në shumë momente tepër të rëndësishme dhe tepër delikate për të ardhmen e Republikës Kosovës nuk ishin asnjëherë ndonjë opinion. Kjo është sipërfaqësore? Jo, sipërfaqësore është të merret si lajm dhe të bëhet lajm dhe të reagohet në atë formë për një qëndrim të lëvizjes vetëvendosje i cili po përsëris është gati 10 vite i vjetër. Këtë e dinë gjithë qytetarët e Republikës Kosovës. Vetëm se vetëvendosja vazhdimisht bën thirrje në fakt që të krijohet një shtet, në fakt shteti tjetër, por nuk krijohet shteti pa i respektuar himnin. Lëvizja vetëvendosje është bërë pjesë e institucioneve, është bërë pjesë e garës zgjedhore, pikërisht për të ndryshuar këto institucione. Ne në asnjë moment nuk i kemi larguar në mënyrë të dhunshme, ose në çfarëdo forme këto simbole. Se tash kur jemi te simbolet, unë besoj që e kemi trajtuar aq shumë bile... Ne kemi trajtuar shumë aktuale tani. Lajm më i rëndësishëm doli të jetë zoti Visari Meri dhe fakt ndërmarrja e tij në Akër, se sa zgjedhja të Bezhet Pasolli si president i ri i Akërës. Për ju si gazetar, jo, se opinioni ndërtohet, po them prap. Thash edhe unë ta quaj personalisht do një përgjigje personale nga unë. Vetëvendosje dikur nuk e kemi planifikuar ose nuk kemi paramenduar se si do të jetë pjesë e institucioneve, Parlamentit të Kosovës. Vetëvendosja është subjekti kryesor opozitar në Parlamentin e Kosovës tani. Ky është ndryshimi. Ta barazosh ose ta reduktosh përpjekjet dhe angazhimin e lëvizjes vetëvendosje që nga 2010 brenda institucioneve si njohje të shtetit me nderimin i cili nuk është i kurzuar me ligj. Ta barazosh respektin dhe angazhimin dhe sakrificën për një republikë funksionale, sovrane, të zhvilluar, të bazuar një shtet të drejtësisë, me njohjen ose me nderimin e simboleve është tepër naive. Zoti Çaushi, këto simbole, këto institucione janë rezultati gjithë asaj sakrifice që ka bërë, po e quaj kështu, edhe natyrisht një partneriteti ndërkombëtar që e kanë bërë familjet tona, e ka bërë familja juaj, fakt, e kanë bërë familjet e gjithë kosovarët dhe kjo ka ardhur në një ditë. Tani më shohim mos respektimi i simboleve shtetërore vjen nga armiqtë e Kosovës. Si do t'ja shpjegoni ju opinionit publik këtë? Përderisa folim kështu se e përmendet se cili kemi njerëz dhe ju e përmendet familjen time. Jo, unë përmendet edhe familjen time. Qartë, unë do të merrohesha dhe besoj që prindi im do të merrohej nëse gjitha ajo sakrificë do të përfundonte
me një shtet jo funksional, të korruptuar, të kriminalizuar, dhe me disa simbole të cilat s'përfaqësojnë asgjë nga aspiratat e prindit tim, nga sakrifica e atyre që kanë luftuar e që janë më meritorët për lirinë, dhe nuk bart asgjë nga historia dhe nga vlerat e 93% të qytetarëve të Republikës Kosovës. Në njërë nëse në tjetër në formë, gjithë kanë sakrifikuar. Po pra, unë mendoj që... simbole nuk do i shihni fare, nuk do i shihni fare, ose nuk do kishte një partneritet ndërkombëtar, dhe lirinë fare nuk do e gjeni. Dhe është jo serioze të mos respektohen ato. Mendoj që rendin e gjërave duhet vendosur ndryshe. Për shkak të sakrificës së ushtrisë shkrimtare të Kosovës, shumë martirëve, viktimave civile, kemi ardhur një moment të cilin e kemi humbur, nuk e kemi shfrytzuar si duhet, dhe kemi pasur pushtetarë të tillë, të cilët kanë pranuar që një vlerë që duhet të jetë e zgjedhur në formë demokratike, si që janë simbolet, ta zgjedhim me një tender. Ne asnjëherë nuk është... Cila ka qenë alternativa, zdi Çaushi? A ka patur alternativa? Po kjo është si e pyetja cila ka qenë alternativa për të përpjekur për të pagjeturit, po se kanë provuar asnjëherë. Vetëm ta përfundoj, për shkak se ka shumë rëndësi për shtetarët. Lëvizjave të vendosje ka angazhime të shumta. Absolutisht që nuk e... Dhe asnjëherë nuk është çështja me të cilën energjitë e lëvizjes vetëvendosje shpenzohen çështja e këtyre simboleve. Pra, janë të tjerët, janë personat caktuar, janë bile partitë në pushtet që mbajnë qëndrim të njëjtë, të cilët përpjekjen dhe sakrificën e lëvizjes vetëvendosje për të ndërtuar një shtet funksional dhe sovran, e kundërshtojnë me faktin se ne kemi një qëndrim ndaj disa simboleve të cilat mbeten të tilla deri në momentin kur ne do të jemi pjesë e pushtetit dhe do ta inicojmë ndryshimin e tyre, ndryshimin në formë demokratike, jo të imponuar, siç ka ndodhur. Para 2 vitesh kishim Zelandën e Re, zgjodhi ndryshoi flamurin kombëtar për shkak se tjetër status ka Zelanda e Re, për shkak se jo, po kështu zgjidhen flamurët, kështu vendosen flamujt. Përsëri dhe Zelanda e Re është dashur ta pyesë në ndjen ose tjetër në formë Britaninë e Madhe. Kur u fut në referendum në Zelandën e Re, kjo çështje, kushti i parë ishte që simbolet në flamurin e ri të Zelandës së Re nuk duhet përmbanin asgjë nga kaluara koloniale e këtij shteti. Dhe kjo u hodh në referendum, 3 versione u hodhën në referendum. Por a nuk kthyen qytetarët në fakt ata që të ndjejnë këtë flamur, a nuk kthyen qytetarët të rish, të ulesh, në fakt mos qosh fare në këmbë për të shënuar, për të dhënë një farë respekti. Kujtoj që aty kishte të huaj edhe tjerë që gjithë u quan, në fakt. Vetëm zoti Mere dhe zonja Kata e Bojupi nuk u quan. Unë po kujtoj edhe një herë është e juaj ata përsërisni këtë pyetje ose të mbetemi në këtë temë, qëndrimi ynë është gati 10 vite i vjetër. Argumentimi është shumë i qartë, çështja simboleve është tani për tani e dorës dytë për shkak se kemi probleme shumë të rëndësishme, kemi një varfëri përditje më të madhe, kemi problem të cënimit sovranitetit nga shteti serb, në cilën e diskutojmë ne zakonisht në këtë studio. E ku të gjithë qytetarët e dinë përpjekjen dhe sakrificën e lëvizjes vetëvendosje në lidhje me mbrojtjen e interesave të Republikës Kosovës. Unë nuk besoj që qytetarët e Republikës nderohen kur deputet e klanit Pronto Mustafa për ditë vjedhin dhe shpenzojnë, pasurohen, krijojnë miliona në shpinën e qytetarit, por kur vje puna të nderimi i një simboli janë shumë të disiplinuar, përderisa gjithë kohën dhe gjithë karrierën e kalojnë duke shkatruar këtë vend. Vetëm mos më thuaj, zoti Çaushi, se simbolet shtetërore të Kosovës u amvesh asaj që ju e quani klani Pronto e Mustafa. Për arsye se ato janë qytetarëve të Kosovës. Nuk thash asnjëherë. Nuk janë ata atë gardianët në fakt që mbrojnë. Ajo që po them, qëndrimi ynë është i qartë, nuk mund të reduktohet përpjekja dhe sakrifica për një republikë funksionale, një republikë të qytetarëve dhe demokratike në një nderim të tillë. Po marr shembull, asnjëherë nuk ka një vit, jo më tepër, që Jeremy Corbyn, lideri i Partisë Laboriste, në kohën kur u intonua hymni i Britanisë së Madhe, nuk e këndoi atë. Ishte lajm për një ditë, kurse sot ne jemi në ditën e 4, pas 10 viteve të një shëndrimi të qartë dhe të argumentuar lëvizjes vetëvendosje, që mirëmi me të njëjtin
me të njëjtën temë. Nuk u bë temë në Britaninë e Madhe pse ai dhe argumentimi i tij është që ai nuk don të jetojë në një mbretëri. Britania e Madhe duhet të jetë republike shtetarëve. Kjo është arsyeja pse nuk e këndoi himnin. Nuk bëhet temë. Çfarë ndjeni ju personalisht kur e dëgjoni himnin e Kosovës? Asgjë. Fare hiç? Asgjë. Hiç. Asgjë. Cili qytetar i Republikës Kosovës mund të identifikojë çfarë do nga kaluara aspiratat e veta me Çaushi është një mori e qytetarëve që ndjejnë një krenari kur e shohin një himn që përfaqëson shtetin e tyre në njërin ose në tjetrën formë. Kur e sheh Majlinda Kelmendin e cila ngrit flamurin e Kosovës duke fituar medaljen e artë olimpike. Asa është krenaria jo. Është krenari të kesh njerëz si Majlinda Kelmendi. Majlinda Kelmendi e ngrit flamurin e Kosovës. Natyrisht se ky është aktual, ajo e bën një gjë të tillë. Është një sportiste që e pranon Republikën e Kosovës dhe i pranon simbolet. Ne në të njëjtën formë e gjykojmë se ato janë të tilla siç janë, nuk përfaqësojnë asgjë nga aspiratat dhe nga kaluara e qytetarëve të Republikës Kosovës, nuk përfaqësojnë 93% të qytetarëve, po i pranojmë ashtu siç janë. Nëse në një moment ose në një formë e shprehim një protestë ose një kundërshtim në to, kjo nuk është as shkelje ligjit, ne vazhdojmë të jemi vazhdojmë të jemi shumë të angazhuar në çdo aspekt dhe në çdo çështje e cila është e rëndësishme për etablimin e një republike funksionale dhe për zhvillimin e kësaj republike. E kam këtu kreun e 4 të himnit të Republikës Kosovës, thot himni shtetëror i Republikës Kosovës, në tekstin e mëtejmë himni intonohet, ekzekutohet në ceremoninë zyrtare në çdo veprimtari ndërkombëtare, ku vendi ynë është palë si dhe në raste të tjera të përcaktuara në ligjet përkatëse, duke të është një kopjem nga diku për arsye se tekst nuk ka, thot kur intonohet, ekzekutohet himni, merret drejt qëndrim. Qartë. Ne kemi një qëndrim tillë në një formë, ne e shprehim një kundërshtim ndaj këtij hymni, edhe kur jemi të simbolet nuk dua të zgjatem me tutje, por megjithatë unë mendoj që për t'i quajtur simbole, ato duhet të simbolizojnë diçka. Dhe nuk simbolizojnë fare asgjë. Çka simbolizojnë? Kanë hartën e Kosovës që Kosova është në fakt. E tillë. Cili shqiptar identifikohet si i tillë me këto simbole? Çka përfaqëson shqiptarën në këto simbole? Po flasim për 93%. Kosova shtet qytetare përfaqëson në fakt Republikën e Kosovës me kufit që janë, që po kontestohen në veri edhe të pjesa e debarkacionit, kufit me malë lezi, që ka problem, po me gjithatë që ajo është Kosovë, që njët nga 24 vende. Nëse për ty kjo është mjaftueshme... Jo, unë po them që Kosova është e tillë, harta e Kosovës. Unë e fola për qa duhet simbolizojnë simbolet, çfarë duhet të kenë në përmbajtjen Mase Tirana zyrtare duhet heq dorë nga flamuri kombëtar që në mënyrë që tjetë i gjithë shqiptarëve ai flamur dhe të kenë një flamur tjetër? Jo, thjesht nuk është bërë asnjë përpjekje, ashtu siç nuk është bërë asnjë përpjekje për të kundërshtuar planin e Ahtisarit, i cili vjen në paketë bashkë me këto simbole, nga këta politikanë që janë të njëjtët që qeverisin dhe keq përdorin sot pushtetin. Dhe ju do e ndryshoni flamurin? Ne do të Do e sillni flamurin kombëtar nëpërmjet referendumit? Ne, në momentin që kemi atë mundësi, për shkak se shpesh po bëhet kjo pyetje, pse s'po inicioni ndryshimin, në momentin që do të jemi pjesë e pushtetit, ne do të iniciojmë një ndryshim i cili do të jetë si kudo në botën demokratike, që të cilën fjalë e kemi pjesë të retorikës të vazhdueshme të pushtetarëve, të pyesim qytetarët se cili do të jetë flamuri i Kosovës. Zoti Çaushi, besoni ju në bashkim kombëtar, besoni në flamurin ku që zgjedhë për Kosovën, besoni në një bashkim gjithë shqiptarët, besoni në të vërtetë se ky është një projekt i duhur për gjithë shqiptarët? Natyrisht, edhe këtë çështje nuk është se nuk e kemi trajtuar këto 10 vitet e fundit, megjithatë, ndoshta është pyetje legjitime, ne kemi shprehur qëndrimin tonë, ne besojmë dhe mendojmë që është përveç një të drejtë historike, është edhe një domosdoshmëri e kohës dhe zhvillimet e fundit në Ballkan dhe ato globale po na tregojnë se kemi të drejtë, se shqiptarët duhet të jenë bashkë në përballje me rreziqet me të cilat po përballemi
dhe cilat poshtohen për ditë e më radhë. Natyrisht e kemi thënë në vazhdimsi, kjo do të jetë prapë një zgjedhje demokratike dhe drejt e qytetarëve të Republikës Kosovës. Edhe atyre shqiptarët duhet jetë. Po, natyrisht, dy palë. Mendoni se nga atje ka jehon të tillë siç ju? Unë e di që ka sondazhe ku shumica në dy anët e ka përkrahur një gjë të tillë, mirë po duhet ta them që mos tingëlloj kjo si një eufori ose si shpesh e trajtuar gabimisht nga shumë opinionistë ose edhe qytetarë, të cilët e dëgjojnë nga opinionistët një qasje të gabuar që ne nuk e kemi për bashkimin kombëtar si çështja e parë me të cilën lëvizja vetëvendosje do të mirret. Ne besojmë në një projekt të tillë në momentin që jemi pjesë e pushtetit dhe krijohen kushtet që i bie së pari të kemi një shtet funksional dhe sovran dhe me integritet të plotë të Republikës Kosovës. Shteti funksional, sovran, bëhet duke i respektuar simbolet zoti Çaushi. Po për ju, domethënë, respektimi i simboleve. Nuk besoj që është vetëm për mua kjo. Po përfaqësoj një opinion, në fakt, kur ato çfarë kam parë. Nëse në rregull, ne kemi edhe 6 minuta, do dua të trajtoj edhe çështje tjera. Demarkacioni i kufit me malin e Zi është thënë se do të vijë në kuvendin e Kosovës përsëri nga thirrjet e zyrtarëve qeveritarë. Mendoni se janë pjekur kushtet në fakt që të marrë edhe opinionin në kuvendit? Dhe besoni që kuvendi do i thotë jo përsëri, nuk do lejoj të paktën ose të votojë ose do votoj kundër? Unë besoj që ky koalicion e ka të qartë që një projekt i tillë i dëmshëm ku Kosova humb territor, po humb edhe resurse natyrore, nuk mund të kaloj. Megjithatë është prap besoj një përpjekje e një pushteti i cili sakrifikon çdo gjë për të mbajtur veten në pushtet dhe çka është më e rëndësishme për të ikur drejtësisë. Janë votat e dhura për demarkacionin që t'jemi më konkret? Nuk mund të spekuloj për këtë, nuk besoj që janë, megjithatë duke i ditur thirrjet kundër që kanë qenë nga vetë pozita, në fakt nga vetë LDK-ja është ka pasur thirrje të tilla, megjithatë ne kemi pasur edhe situatën kur janë ndryshuar votat. E zgjedhjes të ashtu quajturit president të Kosovës, Hashim Thaçi. Se quheni të ashtu quajtur? A është zgjedhur president? Po, në çfarë rrethana është zgjedhur, çka përfaqëson, çfarë parakushti përmbush për të qenë një faktor unifikues siç e kërkon kushtetuta. Asnjëri nga këto kushte është njeriu më i dëmshëm në politikën Republikës Kosovës pas luftës. Jo, pra ju druani në fakt se dikush do ndryshoj mendin deputetëve. Përderisa kemi përvojën e gjykatës speciale, kemi përvojën e presidentit, një gjë e tillë mund të ndodhë prapë. Cilat do jenë ndërmarrjet tuaja për të parandaluar votimin e demarkacionit zoti Çaushi, mbasi të kthehet gazi lotësisë përsëri? Si gjithnjë, lëvizja vetëvendosje, duke respektuar institucionet dhe duke respektuar Republikën e Kosovës, do të bëj gjithë sakrificën e nevojshme dhe gjithë përpjekjen e nevojshme për të parandaluar çfarë do marrëveshje të dëmshme për këtë Republikë, duke përfshirë edhe atë për demarkacionin. Natyrisht, unë thash... A është gazi respekt ndaj institucionit? Gazi si mjet jo i preferuar, por i domosdoshëm, ishte ai që e çoi këtë marrëveshjen për bashkësinë e komunave me shumicë serbe në gjykatën kushtetuese. Nuk do të kishim një vendim gjykatës kushtetuese pa gaz lotësjellës. Është fakt, sado që nuk kemi ndjerë asnjëri prej nesh, asnjë kënaqësi, mirë po nuk ka të bëjë kjo, ka qenë mjet për të mbrojtur Republikën e Kosovës. A situata e njëjtë zoti Çaushi përsëri tani, në fakt kur ju duhet të detyroheni ta hedhni gazet dhe të bëheni përsëri lajm ndërkombëtar për shkak të gazit? Lajmet ndërkombëtare, të them drejtën, kanë pasqyruar realitetin në Kosovë fatkeqësisht më mirë se shumë media të Kosovës. Media të Kosovës, gazeta, televizionet ndryshme kanë quajtur gazin lotësjellës gazi i botës. Unë i lexoj rregullisht mediat më të rëndësishme ndërkombëtare dhe aty ajo që pasqyroi ishte përdoret përsëri gaz lotësjellës Republikën e Kosovës, arsyeja pse përdoret është mbrojtja. Nëse jo profesionalisht, mediat kanë qenë jo profesionale në Kosovë. Po, disa janë të afërta me pushtetin, disa nuk mund të spekuloj arsye të gjithë, po dorën zemër, Washington Post, Der Spiegel, New York Times kanë pasqyruar realitetin duke thënë që gazi po përdoret për të kundërshtuar
dy marrëveshje. Dhe nuk është se opinioni i botës ka ndryshuar për Republikën e Kosovës nga gazi i lotësjellës. Nuk është ndryshuar për arsye se gazi i lotësjellës nuk shihet në parlamente tjera. Janë parë përplasje, përleshje, gjithçka tjetër. Po gazi i lotësjellës jo, mbase në vendet demokratike. Nuk shihet mirë, po kur aty në ato media arsyetohet përdorimi pse kemi përdorur gazin lotësjellës, spari e kisha pritur. S'kan arsyetuar, kanë pasqyruar fakt çfarë ka ndodhur, cila ka qenë arsyeja. Pasqyrimi ka qenë më i mirë se sa mediat që kanë bërë mediat e Kosovës, fatkeqësisht një pjesë e tyre. Dhe unë besoj që është më rëndësishme që të konstatojmë se pasqyra e Republikës Kosovës është mënyra se si funksionojnë institucionet që udhëhiqen nga klani Pronto, dhe të cilat për çdo ditë keq përdorin buxhetin e Kosovës, pasurohen në dëm të qytetarëve të Republikës Kosovës në mënyra kriminale, dhe këto e shohim në raportet e progresit. Unë se kuptoj pse gazi i lotësjellës nuk është asnjëherë arsyetim i mos funksionimit të institucioneve në këto raporte të Bashkimit Evropian. Flitet gjithmonë për krimin e organizuar dhe për kriminalitetin në Pyetja e fundit, regjia ma bërë më dhja se jemi këtë mbyllje të emisionit. Befasia për fund, thojnë zoti Çaushi, do kandidoni për kryetar Gjakovës? Po, me shumë gjas se po, me gjithatë është një vendim të cilin nuk e kemi formalisht, nuk e kemi marrë. Ende mundësia është e madhe, natyrisht që do të gjykojmë. Natyrisht që duhet gjykuar të gjitha rrethanat para se të marrim një vendim të tillë, por thash që gjasat janë të mira për një gjë të tillë. Do ta shohim. Mirë, tu uroj kandidaturën ose të presim edhe pak? Presim edhe pak, ta bëjmë formale. Po, bëjmë formale. Faleminderit shumë që ishe me mua. Faleminderit juve. Faleminderit dhe juve që ishit me neve deri në këtë moment në Info Magazin. Vazhdoni të jeni edhe më tutje me programin e Klan Kosovës. Klikoni klanKosova.tv për lajmet më të fundit. Mirëmbëjtje.